Kompania Prishtina Ticket njofton të gjithë udhëtarët që udhëtojnë nga aeroporti i Prishtinës në drejtim të Zyrit Danës Jeltas, se do të ketë ndryshim në orarin e fluturimeve. Oraret e reja të fluturimeve do të jenë si më poshtë. Fluturimet nga Prishtina drejt Zyrit do të zhvillohen çdo ditë rreth orës 17:20 pasdite. Fluturimet nga Zyrit drejt Prishtinës do të zhvillohen çdo ditë rreth orës 20:20 në mbrëmje. Kujtojmë se Prishtina Ticket mbetet e përkushtuar për të ofruar udhëtime komode dhe të sigurta për të gjithë udhëtarët. Si të rezervuar në biletën tuaj? Biletat mund t'i rezervoni online duke hapur faqen www.prishtinaticket.net, ku mund të caktoni kohën e saktë të udhëtimit tuaj me çmim ekonomik. Në çmim të biletës përfshihen falas rezervimi ulses, check-in, bagazh dorë dhe bagazh deri në 20 kg. Por biletat tuaja mund t'i rezervoni edhe duke kontaktuar shërbimin për klient çdo ditë, duke filluar nga ora 8 deri në 23 të mbrëmjes. Mënyra e pagesës së biletës tuaj përfundohet lehtësisht nëpërmjet Mastercard, Visa,